Misionin tim kam ftuar një mysafir shumë special për një rast dhe një ngjarje të jashtëzakonshme, për një ngjarje që me vitet e tëra i mundon shqiptarët kudo që janë në Kosovë, jashtë Kosovës, në gjitha trojet shqiptare, por edhe në diasporë. Ju kujtohet të gjithve lufta e Kumanovës, për cilën në misionin ynë Parrotlla ka bërë një dokumentar. Terrorizimi që autoritetet Macedone përmes policisë, forcave speciale dhe ushtrisë kanë bërë lagjës së trimave në Kumanovë. Aty janë vrarë disa shqiptarë dhe janë të burgosur disa të tjerë. Për të folur për këtë ngjarje kaq tragjike, unë kam ftuar sonte në emision babain e Vajdet Zekës, që përndryshe ju e njihni në media që ka bërë shqiponjen në gjykatën e Macedonisë.